Jemi drejt fundit të intervistës, po unë dua të bëj disa pyetje të shpesh, të shpejta. Dua të më përshkruash me nga një fjalë banorët që do të them më poshtë. Me një Okay. fjalë ose Papa. dy ose grup fjalësh. Romeo. Arrogant. Lediona. Zdua ta përsëris veten, kështu që po them ushtari i Julit. Okej, okay, Roza. Mbretëresha e Zez. Juli. Aktor Eriola. i mirë. Pak e çmendur. Egla. E smorë psiqike. Ilnisa. E frikshme. Meritoni. Ka filluar të ma shpifja din? I shpifur. I shpifur. Nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të klikoni butonin like. Gjithashtu ndihuni të lirë për të ndarë mendimin tuaj në komentet më poshtë. Mos harroni të abonoheni duke klikuar butonin subscribe në mënyrë që të informoheni automatikisht për të gjitha publikimet e videove të ardhshme.